Vala e 4 e epidemisë së COVID-19 po e humb fuqinë, tregojnë të dhënat e analizës së Institutit të Shëndetit Publik, sipas të cilit shifrat e të sëmurëve dhe rasteve pozitive shënojnë rënje. Gjatë periudhës nga 29 nëntori deri më 5 dhjetori janë regjistruar 2.275 infektime të reja në 25 qytete që për 17% është më pak se një javë më parë. Numri më I madh I rasteve të reja janë shënuar në Shkup, kurse incidenca më e lartë është regjistruar në Berov, 324 të prekur në 100.000 banor. Sërish më të prekur janë qytetarët mbi 60 vjeç dhe në këtë kategori ka 521 infektime të reja ose 22.9% nga numri I përgjithshëm I rasteve të regjistruara javën e kaluar. Sipas Institutit të Shëndetit Publik, gjatë periudhës nga 29 nëntori deri në 5 dhjetor janë paraqitur 40 reinfektime apo 9.1% më pak se javën paraprake. Sipas raporteve nga spitalet, momentalisht janë të hospitalizuar 461 pacient, 4.1% më shumë se javën e shkuar. 228 prej tyre janë me oksigjenoterapi dhe 13 në ventilim mekanik. Javën e kaluar, si pasoj e komplikimeve nga COVID-19, ka ndëruar jetë 68 pacient. Pjesa me madhe e tyre, apo 27, janë nga Shkupi dhe të moshës mbi 60 vjeç. Nga fillimi I epidemisë, si pas Ishp-s, në mesin e mbi 7600 viktimave, janë edhe 7 gra shtatzëna dhe 36 punonjës të shëndetësisë. Procesi I vaksinimit zhvillohet me ritëm të ngadalësuar, deri më tani, 825.282 persona janë vaksinuar së paku me një dozë të vaksinës, kurse me dy doza, 806.135 qytetar apo 39% e popullatës së përgjithshme në vend. Dozën e tretë e kanë marrë 79.013 qytetar.